Avioturizmi është rrisia e sezonit veror në Gjirokastër, me turistit tashmë preferojnë fluturojnë me avion të vegjël në drejtim të qytetit të gurt. Dy italianët, Massimiliano dhe Guerino, kanë preferuar të fluturojnë me avion për të vizituar për disa ditë zonën e Gjirokastrës dhe jugun e vendit. Siamo molto contenti di essere venuti a Gjirokastro perché stiamo facendo una nuova esperienza. Jemi shumë të kënaqur që ndodhemi në Gjirokastër, sepse po realizojmë një eksperiencë të re që është avioturizmi. Plano disponibile e anche piccolo. Pra, të interesuarit që disponojnë një avion, qoftë edhe si ky hyni, mund të zgjedhin të vinë në Gjirokastër për të njohur vende të tilla interesante që deri tani. Pra, të interesuarit që disponojnë një avion, qoftë edhe si ky hyni, mund të zgjedhin të vinë në Gjirokastër për të njohur vende të tilla interesante që deri tani nuk i njihnin. Fiton edhe nga ajri. Gjithashtu ata vlerësojnë tërheqëse edhe destinacione të tjera turistike të jugut si Bregu i Sarandës apo Syri i Kaltër. E rimarremo qui 4 giorni. Do të qëndrojmë këtu për 4 ditë, me avion patëm një ulje të mirë, aerodromi këtu shëm është funksional. Gjirokastra nga ajri ofron një pamje të bukur, me kështjellën që duket si kur lundron. Është vetë vërtet shumë bukur. I posto e meraviglioso, tra l'altro. Gjirokastra është një vend i bukur dhe i veçantë. Prej këtej, në pak kohë mund të arrish në Sarandë. La riviera a Saranda, abbiamo Gjirokastro che è una perla. Gjirokastra vetë është një perle UNESCO-s, gjithashtu është afër putrintit antik, peizazhit piktoresk të Syrit të Kaltër. La possibilità di vedere da qui vicino l'oasi di Butrinto, possiamo andare a vedere l'occhio blu. Përgjatë këtij viti, qyteti i Gjirokastrës dhe rrethinat janë vizituar nga rreth 200.000 turistë, pjesa më e madhe të cilëve janë të huaj.